ajo që ne kemi parë gjatë këtyre ditve, është një lumë akuzash e cila shkon për mënyrën se si janë përzgjedhur këta eksponentë. U pa si figura të reja në fakt, figura të cilat ndoshta mund të mbajnë larg nga ato që janë të përfolur apo dhe të hetuar. Gjithsesi, as kjo nuk ka mjaftuar, as fakti që është me konkurs. Kështu që do të bashkëbisedoj me zotin Faik Basha. Përshëndetje, zotin Basha. Përshëndetje, si jeni? Mirë, ndërkohë po shikoj dhe po konstatoj au se duke parë gjitha informacionet duke sikur opozita është vënë përballë drejtuesve të mundshëm dhe të rinj që do të konkretizohen sot. Përsa i takon akuzave, zoti Basha, kemi të bëjmë me qëndrime politike të koordinuara, apo realisht ju keni fakte, keni prova, të cilat ju bëjnë që të dilnin në deklarat. Kur them ju, konsideroj edhe eksponent Partisë Demokratike, të cilët thonë që këta po emërohen nga bota e krimit, nga grupet e caktuara, akuza që ne në radhë të policisë kemi dëgjuar dhe nuk është se na bën një përshtypje të madhe, sepse kemi parë në Sky, kemi parë në dekonspirime, ka nisur hetimet, e thonë zyrtarët më të lartë. Po u duk sikur i hapni faqe e re kur këta drejtues do të jenë me konkurs, nuk e kishim më përpara, kanë qenë me emërim. Çfarë bëndov? Shiko, sigurisht që ne jemi në koordinim opozitar bashkë me strukturat e Partisë Demokratike dhe me përfaqësues që e njohin mirë rendin e sigurisë publike. Jemi në një punë të vazhdueshme për të parë të gjithë procesin se si është montuar dhe se si kemi arritur deri në pikën sa bëjmë planifikime dhe pastaj bëjmë planifikime se mënyrën dhe metodën se si do kapen institucionet dhe pastaj do bëhen ligje të veçanta dhe do dalin deri tek emërimet dhe tek disa tendera për të memruar drejtues të policisë në qarqe, por duke filluar e më parë tek drejtori i përgjithshëm i policisë apo edhe vetë ministri. Qëllimi i opozitës nuk është të etiketoj apo të merret me nivelet dytësore apo deri tek shefet e komisariateve, shefet e krimit të komisariateve, sepse nuk është kjo detyra e opozitës, por është përpara politikat dhe menaxhimin në tërësi të sigurisë publike. Por kur kemi bëjmë me një shtrirje në qeliza të qeverisë në kapjen e institucioneve të pavarura, atëherë sigurisht që opozita është e detyruar të ndale dhe të bëjë një analizë të thelluar të gjithë sistemit. Pse? Sepse unë bashkë me ju në emisione ne kemi diskutuar herë pas here se si është shtrirë krimi, organizatat kriminale, bandat dhe ekonomia e palishme dhe fituar në mënyrë kriminale në gjitha institucionet dhe në gjitha këto element të rëndësishëm për sigurinë kombëtare. Sigurisht se struktura e policisë është një nga elementet kryesor të sigurisë kombëtare dhe është ajo e cila ndihmon jashtëzakonisht shumë me punën e saj dhe me luftën e saj ndaj krimit të organizuar, ndaj bandave dhe ndaj terrorizmit dhe ndaj korrupsionit të ndihmojë vendin të ecë përpara dhe të jetë i zhvilluar. Çfarë ka ndodhur për të thënë më konkretisht? Po. Ne jemi përpara një konkursi për 12 drejtuesit e qarqeve, kur kemi diku ke 38 të përzgjedhur nga lista atyre të cilët kanë aplikuar. Po çikosh se si është rënditur dhe se çfarë shkruhet në këtë dokument që edhe ju e keni aty mbrapa, edhe unë e kam këtu. Lexojmë vetëm disa emra dhe harrojmë, domethënë ato me qëllim e kanë lënë pa vendosur titullin që kanë dhe gradën që kanë këto punojës. Këto nuk janë thjesht numra dhe emra, por këto janë punojës të cilët kanë punuar në strukturat e policisë, kanë një emër në këto struktura dhe kanë një background në CV-në e tyre se kush janë këto punojës, çfarë gradë mbajnë dhe çfarë punë kanë bërë në luftën e tyre ndaj krimit organizuar në vend. Po shikosh, unë shikoj i rënditur që është në krye të listës dhe unë do të dalem edhe pak nëse do kemi kohë se si ka filluar procesi, sepse nuk është këtu fillimi i kapjes së këtyre institucioneve. Ka filluar që në 2023-in për të mënduar se si do kapet në qelizat të më të vogla të strukturës policisë. Por po ndalem aktualisht tek lista e cila është bërë prezent paktën në media dhe besoj që kjo do jetë dhe lista zyrtare e rënditjeve të pikëve për drejtuesit që do jenë drejtuesit e drejtorive të qarqeve. Po. Ajo që bie në sy është Wilson Bala. Po. Kush është Wilson Bala? Për publikun. Për publikun, se duhet ta dim se çfarë po bëjmë dhe duhet ta dim se kush po. Na drejton dhe kush janë njerëzit. Wilson Bala është njeriu i cili vetëm me datë 21... Drejtuesi operacionales apo jo?
Po pra, drejtuesi i forcave profesionale që zëvendëson denjësisht Olti Bistrin pasi ai u arrestua. Mirë, po jo domosdoshmërisht është në gjurmët e Bistrit. Po, e dini, aty t'u sjell në vëmendje një detaj shumë të vogël. Po. Zoti Bala, në detyrën si drejtues i forcave profesionale, ka marr një urdhër politik në kundërshtim me gjithë ligjet e Republikës së Shqipërisë, me ligjin e policisë së shtetit, me kushtetutën e vendit, dhe në kundërshtim me ligjet, ai ka zbatuar një urdhër që nuk i takon, kur gjykata kishte vendosur një strukturë tjetër sigurie për të kryer arrestimin e presidentit Meta. Por ai, në kundërshtim me ligjet, ka marrë një urdhër dhe e ka zbatuar atë në kundërshtim me çdo lloj ligji dhe me çdo lloj norme dhe të drejta njerëzore dhe ligjore, duke kryer terror në mes të qytetit, në mes të njerëzve, duke rrëmbyer presidentin në një formë. Nga kush e ka marrë urdhrin, zoti Basha, tani drejtori operacionales? Nga Rama, dhe prandaj sot ai ka 91 pikë, është më i kuotuari. Sepse ne nuk e njohim të drejtues për në luftë të fortë kundër bandave. Si drejtues i forcave operacionale, ai nuk ka rrëmbyer asnjë kriminal, asnjë organizatë kriminale, nuk ka guxuar të shkojë dhe të arrestojë në forma të tilla. Por ai vetëm në urdhra politik arrin të marrë dhe të sekuestrojë të ça themos, ai nuk është arrestim, por të rrëmbej. Zoti Basha, Partia e Lirisë ka qenë me kërkesa të drejtë për drejta për zbardhjen e emrave të cilët morën pjesë në arrestimin, shoqërimin, arrestimin e Ilir Metës. Ju nuk e keni akuzuar në dijenin time më përpara kreun operacionale pikërisht për këtë, keni kërkuar nivelin tjetër më poshtë, ata që zbatuan këtë vendimarrje. Ndërsa sot, shiko, është e drejta juaj apo roli? Po jo, po drejtuesi është zbatuesi kryesor, drejtuesi i forcës, sepse njerëzit që janë varësipti kanë marrë një urdhër. Sepse askush nuk mori letrën në rrugë dhe doli për të bërë një arrestim të tillë. Pra, ka marrë një urdhër, punojësit e ati, punojësit e Balës, ka marrë një urdhër, dhe urdhër është marrë nga Bala, dhe Bala ka marrë diku një urdhër për ta zbatuar. Kështu që jemi ne kemi kërkuar policisë. Kjo, zoti Basha, kjo është e vetmja arsye që ju jeni kundër, le të themi, figurës ti, apo ka dhe prova çështje të tjera të cilat mund t'i materializoni më pas me bërje publike, apo ku do t'i çoni në spaka? Ndoshta tani nuk bën më përshtypje, por shikosh, unë me një kërkim të thjesht në internet, po të fusësh, të kërkosh emrin e Balës, shikon aty gjen që ai është nën hetim për nxjerrje të informacionit të policisë dhe është marrë në pyetje nga spaku për këtë qëllim. Pra, ne kemi diskutuar sa e rrezikshme është kur një drejtues shet informacionet, shet varësit të krimi i organizuar dhe një person i cili është në hetim ti nga kosh detyra të tila dhe ta promovosh dhe ta nxjerrësh për të drejtuar qarkun, për mua kjo është tepër e rëndë për sigurinë. Dhe prandaj opozita po kërkon me këmbgulje që të bëhet transparent kush janë këto njerëz, se ne vetëm me një kërkim thjesht del që i pari listës është nën hetim për dekonspirim, dhe dekonspirimi është ngjarja më e rëndë që i bëhet strukturave të sigurisë. Prandaj kemi arritur ne në një mosbesim të jashtëzakonshëm të qytetarëve ndaj strukturës policisë. Pra çfarë po bëjmë? Pse po e komplikojmë kaq shumë sigurinë? Pse duam vendosim njerëz të cilët janë të etiketuar si njerëz problematik dhe të lidhur me krimin organizuar? Nuk pas ka policia e shtetit njerëz të aft, apo nuk duam të promovojmë njerëz të aft? Pra, unë bëra një kërkim thjesht edhe mdej që ky zotëria është thirrur nga spaku. Tjetër. E keni informacioni në Google, vetëm mjafton të kërkosh emrin. Dhe për më tepër, ky zotëria, pa fakt në çfarë thuhet në këtë letër, është një njerëz i cili e ka përdorur edhe institucionet e tjera, pasi një afër i familjes së tij është në një institucion të rëndësishëm të hetimit dhe gjurmimit, dhe ka përfituar për të mosu ekspozuar ndaj institucione ligjbatuese. Pra, pa filluar akoma gara, pa filluar akoma marrja detyrës, dalin gjithë të informacione që e kompromentojnë punën e këtyre drejtuesve.
Por për të ardhur ne se si arritëm të vim drejtu, në 2023-in është bërë një testim për të u hapon garat për gradat në policinë e shtetit, që aty ka filluar mekanizmi për të kapur këtë strukturë dhe për të bërë krejtësisht politike. Në atë në moment janë ftuar 2000 punonjës policie për të konkuruar për gradat ndryshme për drejtues, drejtues i parë, për kryekomisar e deri tek nënkomisari. Dhe kur komisioni mblodhi gjithë dokumentacionin dhe bëri gati pikëzimin, ai ndryshoi formën e korrigjimit dhe formën e dhënjes pikëve dhe i kaloi pikët nga eksperjenca, nga puna, nga trajnimet, nga arsimimi, ja kaloi pikët, i kaloi 30 pikë komisionit sepse gjithë ato që kishin projektuar këto për të bërë drejtues, nuk i merrnin pikët e mjaftueshme me qëllim që të dilnin këto, atëherë duhet bëj një ndryshim në mënyrën e vlerësimit të testit. Dhe pikët që i kishte eksperjenca, karriera dhe gjithë ato që vërtet tregojnë se kush është një oficer policie, ja kaluan komisionin. Dhe na doli, ato që dolin me pikë maksimale në karrierë, në punë, në trajnime, kur vajtën para komisionit, sipas komisionit dolën me mecë, nuk dinin të flisnin. Dhe morën nga 30 pikë, mundshme morën nga 7 pikë, nga 8 pikë, nga 10 pikë. Ato që dolën me pikë minimale tek testi me shkrim, tek karriera dhe të gjitha ato që janë tregues i vërtet i eksperiencës dhe i përvojës në punë, kur vajton të komisioni, dolën gjeni. Nga 15 pikë a 20 pikë që mërshin në pjesën tjetër, ato morën 27 pikë nga 30 pikë mundshme, apo 28 pikë nga 30 pikë. Pra që këtu filloj tribimi dhe që këtu filloj manipulimi i gradave dhe i karrierës në polici. Dhe sot vim pastaj që për para komisionit, apo me grada për të konkuruar për këto pozicione, janë jo njerëzit të aftë, jo njerëzit të punës, jo njerëzit të karrierës, po njerëzit të cilët kanë shërbyer dhe po i shërben pushtetit. A ka shërbim më të madh se të rëmbesh ish presidentin, ish kryeministrin, ish kryetarin e kuvendit dhe kryetarin, presidentin e Partisë Lirisë në atë lloj forme banditeske? Këtë e kuptoj. Po çfarë është një qendrim? Si mund këtë e kuptoj? Është një qendrim. Si mundet ky drejtues në krye të policisë Tiranës ta ushtrojë detyrën ligjërisht kur ka bërë këtë shkelje të rëndë? Ndërkohë, akuzat janë edhe më të forta. Nuk po flasëm për partinë e Lirisë apo për ju që drejtoni një departament rëndësishëm atje. Po flasë për gjithë opozitën. Zoti Berisha ka deklaruar se këta janë emrat të cilët po stimulohen ose po investohen, ose po katapultohen, ose po marrin pozicione si pasoj e backgroundit që kanë lidhje me botën e krimit. Pra, nuk e di nëse këto janë deklarata vetëm argumente politike, apo realisht po punoni në bashkëpunim me pjesën tjetër të opozitës dhe Basha për të dokumentuar, apo për të faktuar, apo për të çuar në organet e drejtësisë materiale që vërtet jo vetëm personi në fjalë, të cilët ju referuat, por edhe të tjerë, të jenë persona të cilët kanë pra lidhje, ose po financohen, po investohen, apo po bëjnë punën ose do të jenë pra investimi botës së krimit. Sepse ne jemi në akuza shumë të rënda për strukturat e policisë, nga ana tjetër, mua do mbi të keqë nëse do të përbaltim dhe disa figura, ose shumë, do doja të ishin shumë, të cilat mund të jenë me drejt pjesa e saj liste, sepse aty ne nuk po flasim për emra që kanë karrierë, ka dhe emra që ne realisht nuk kurse i kemi hasur. Shiko, sigurisht që ne prandaj po tregojmë të kujdesshëm për të përfshirë gjithë emrat që janë në lista, sepse ne nuk mund të flasim për emrat të cilët nuk kemi informacion të plot. Pra as nuk mundet të përbaldim, po as nuk mundemi të bëjmë një vlerësim aktual mbi gjendjen e tyre, mbi karrierën e tyre dhe mbi aktivitetin e tyre në strukturat e sigurisë. Por patjetër që ne si forcë opozitare dhe si një forcë e cila konkuron dhe do fitoj zgjedhjet në 2025, ne do bëjmë një analizë të saj strukture, sepse historia ka treguar që drejtues të lartë të policisë janë të shitur te krimi, janë të shitur te bandat. M'fal, unë dua të di diçka. Kush nga këto drejtues në cilën nga qarqet ka performuar dhe kush ka qenë rezultati i tyre në detyrë? Se gjithë këto mbajnë një grad të lartë në strukturat e policisë. Nëse këto janë më të mirët dhe nëse këto do kishin performancë, sigurisht që krimi nuk do kishte kaq avancë në Shqipëri. Sigurisht që krimi nuk do kërcënonte jetën dhe sigurinë publike. Sigurisht që nuk do kishte vrasje të mëshme në mes qytetit, apo masakra të mëdha siç ishte ajo e Shkodrës, në Fushkruj, në Tiranë dhe në gjitha qytetet kryesore deri në Memalia. Pra, një pjesë e përgjegjësisë janë dhe këto drejtues të cilët sot na paraqiten për të drejtuar strukturat sigurisë. Unë e kam thënë që reforma në polici do jetë
tepër serioze dhe tepër konkrete. Ne nuk pretendojmë që të vim në pushtet dhe të shkrim gjithë policinë e shtetit dhe të vendosim njerëz aty nga hiçi apo që nuk janë brenda struktura. Por ne do na duhet një punë gjatë dhe Shqipërisë do i duhet një punë kolosale për ta kthyer rendin dhe strukturat e sigurisë nën shina. Është punuar jashtëzakonisht fort për ta shkatërruar këtë sistem. Është punuar jashtëzakonisht shumë për ta kapur këtë sistem dhe për ta lçuar këtë sistem në duart e krimit dhe bandave. Prandaj dhe po ta shikosh edhe SPAK-u vet nuk ka besim tek policia. Si mund të ketë besim ku drejtori i policisë është thirrur dhe është sekuestruar për telefoni, drejtori i përgjithshëm i policisë nga SPAK-u. Drejtori që mendohet është i forcave profesionale dhe ka kryer një akt kriminal duke arrestuar në atë lloj forme në shkelje të gjithë ligjeve të vendit, pretendon të bëhet drejtuesi i policisë Tiranës. Pra ka disa elemente të cilët e bëjnë të errët mënyrën se si po përzgjidhen dhe mënyrën se si kualifikohen dhe kush janë kriteret që janë përzgjedhur. Unë mendoj që pikët maksimale zoti Balaj ka marrë për arrestimin banditesk të presidentit të Partisë Lirisë. Dhe unë mendoj pra, është përblyer për këtë më thonë. Urdhëro? Është përblyer për këtë? Patjetër, patjetër. Patjetër. Atëre, ndjej që sistemi, jo, po nëse ju thoni kështu, i bie që ky sistem që këta bën dhe që është për, implementohet për herë të parë, bie. Absolutisht. Po pse ju mendoni që ky është sistem që do ketë rezultat pozitiv në drejtim të rendit sigurisë? Po absolutisht jo. Po patjetër se nga emërimi kaloi në teste këta, në provime, ambicia, ka dhe nga ata, që realisht nuk kanë asnjë lloj lidhje dhe shikojnë me ideale, shikojnë se mund të rriten në karrierë dhe mund të jenë pjesë e provimit, testimit, as i përjashton dot. Kush pretendoj që kjo mazhrat dhe kjo qeveri ka një luftë serioze ndaj krimit organizuar kur deputetët e saj menaxhojnë, kontrollojnë, mbështesin me informacione, me çdo gjë bandat e krimit kur këto i kanë njësh në fushat në grupet, në strukturat dhe në shtabet elektorale, do të thonë kjo është, kjo për mua është shmenduri ta mendosh që kjo mazhorant do vërtet bëj rend të sigurisë. Se ti bash atë diçka të fundit që e kam me merak. Si ishte shqetësimin e të ngarkuarës me punë ambasadën amerikane se policia nuk bashkëpunon, nuk ndihmon në hetimet e SPAK-ut? Nuk është e fundit, kjo është çështje që është diskutuar, po tani më qenë se po diskutojmë për policinë, ja ta komentojmë pak edhe të marrë opinionin tuaj edhe sa i takon këti moment. E ngarkuara me punë në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka thënë që policia nuk ndihmon dhe nuk mbështet SPAK-un. Se nuk e kam hasur me thënë drejtën, sepse shiko, unë jam fokusuar më shumë. Ideja është këtu, që her pas here, shqetësimi i organizmave ndërkombëtare është për të ndihmuar institucionet e drejtësisë. Dhe ne kemi patur akuza, edhe publike, për një bashkëpunim të munguar të policisë me SPAK-un. Edhe Vedumani e ka thënë këtë. Pra, për zinxhirin se si duhet të funksionojnë të gjitha strukturat që të maksimizohet puna apo që të ketë pra produktivitet më pas paku. Ju si e komentoni këtë? Duke u referuar edhe të ngarkuarës në punë që presupozohet ka ambasadën. Po shikosh edhe ngarkuara në punë. Jo, ju jap një mesazh shumë pozitiv për shqiptarët. Pas përfundimit të zgjedhjeve, pas fitores së Donald Trump, e gjithë ajo skem kompromituese, korruptuese, menaxhuese, soriste e sistemit të drejtësisë, e sistemit të sigurisë, e sistemit të biznesit, është shkatërruar dhe po fillon të goditet fort nga Trumpi. Mos kujto se Rama ka vepruar i vetëm në kapjen e sistemit drejtësisë, në kapjen e të drejtave të njerëzit, në kapjen e biznesit dhe korruptimin edhe të zyrtarëve të lartë të Shteteve Bashkuara të Amerikës, siç është McGonigali. Kështu që do prisni ju reflektim të gjithë zinxhirit drejtues nga Shtetet Bashkuara deri në Europë dhe deri në vendet siç është edhe Shqipëria dhe në Ballkan, do ketë një ndryshim fryme dhe një ndryshim qasje për njerëzit të cilët janë të vërtet të korruptuar, janë vërtet të lidhur me bandat dhe tashmë janë kthyer në një rrezik edhe për Europën, por edhe për Amerikën. Ju e keni parë qëndrimin e specialistëve prokurorëve italian, atyre gjerman, ku thotë që Shqipëria tashmë është kthyer në një rrezik potencial për sigurinë e qytetarëve të këtyre shteteve për shkak të fuqizimit të grupeve kriminale dhe mosluftës së tyre në origjinë, ku janë në Shqipëri pasi institucionet ligjbatuese dhe politika dhe qeveria atje është e korruptuar deri në maj
më të larta. Pra kjo është një tregues që institucionet ndërkombëtare e kanë patur me rakun, sepse pse nuk luftohet dhe se si është korruptuar Shqipëria dhe institucionet që duhet ta luftojnë. Shtetet e Bashkuara, Departamenti Amerikan i Shtetit, herë pas here e ka hedhur mesazhe ku edhe ka lënë një numër telefoni për të komunikuar me qytetarët, pasi besueshmëria me strukturat e policisë ka qenë tepër e ulët. Ju mos prisni që institucionet ligjbatuese italiane, gjermane dhe amerikane të marrin tani armët dhe vinë luftojnë korrupsionin këtu në Shqipëri. Ato po e bëjnë që Franca, Belgjika, Holanda i solli informacionet, i solli gjithë dhënat dhe janë duke u punuar vetëm në këtë drejtim. Ato erdhën vetë dhe kontrolluan spakun se si ka ecur dhe çfarë ka bërë në dosjet dhe sa spektakël ka qenë. Pra, ne institucionet ndërkombëtare kanë reflektuar, do të reflektojnë shumë herë më shumë. Dhe ky është entuziazmi i opozitës dhe i qytetarëve shqiptar që kanë ndryshuar tashmë fryma dhe do ketë zero mbështetje për zyrtarët të lartë të qeverisë, të cilët tani me që jemi në këtë pikë, zoti Basha, e fuqizon. Mendimin e regjisë do të ndjek disa pamje, lidhet në Komisionin Hetimor Shëndetësisë, po dëshmon Ilir Beqi aty, dhe do doja që të shikonin pak pamjet të cilat kanë mbritur vetëm pak më parë, kanë mbritur në shojmë pamjet. Kanë mbritur pra në këtë mënyrë, i shoqëruar edhe nga policia. Meqenëse i trajtuam këtë çështje standardeve, mënyrës se si pra trajtohen zyrtarët, Ilir Beqi sigurisht sot ish ministri i shëndetësisë, ka lënë qëlim për të rikthyer mes kolegëve të kuvendit për të dëshmuar pikërisht në Komisionin e Posaçëm Hetimor për Shëndetësinë për dy koncensionet që dihen tashmë është çekapi dhe sterilizimi. Ndërkohë, se për çfarë është në burg është tjetër histori. Komentojmë pak së bashku, ndoshta edhe këto momente. E pat dje një nga këto një biznesmene të cilët shkoi për dëshmuar në komision dhe atje pritesh edhe mbaheshe me muhabet nga deputetët e parlamentit nga Vullnet Sina mos gaboj apo jo. Pra, Këto nuk e kanë përshtypje, nuk u bë përshtypje fare që janë deputetë dhe duhet mbrojnë interesat e qytetarëve. Pa pik përgjegjësie shkon dhe ulet. Ore, është s'është fajtor që ta vendosë gjykata, por sa kohë është në pranga ti si mund shkosh dhe të komunikosh dhe të orientosh ndoshta se çfarë duhet të thuash dhe të kompromentosh një veprim brenda institucioneve të shtetit. Ore, këtyre nuk e kuptoni që këtyre s'u bën përshtypje fare më pse diellin. Nuk u bën përshtypje fare më se çfarë kanë bërë këtij vendi. Kjo është situata alarmante. Shikoj për 100.000 euro që vodi që mendohet që ka vjedh Ilir Beqi ai sot Bashkimi Evropian ka kërkuar llogari për lekë të qytetarëve të Bashkimit Evropian. Dhe sot ai është nën pranga, por për miliona euro që kanë humbur në shëndetësi, nuk është e keqja vetëm se kanë humbur, por pensionistët shqiptarë, qytetarët shqiptarë që shkojnë në spitale, zonjëri që përballet sot me spitalin, sot vuan, nuk merr ilaçe, ilaçet janë të pa, nuk kanë efekt, nuk bëjnë efekt ilaçet. Nuk ka ilaç, ka mungesë ilaçe, ka mungesë institucione shëndetësore. Kamza është 150.000 banor, nuk ka më një spital, nuk ka më një qendër shëndetësore, ka një pikë atje. Pra, e kupton çfarë është bërë dhe se si është korruptuar dhe është dhabëruar sistemi shëndetësor në Shqipëri. Dhe sot ai arrestohet për pilaf që nga ngrënë Bashkimit Evropian dhe akoma nuk kemi asnjë përgjigje nga spaku për çfarë është bërë në shëndetësi shqiptare. Po i njëti standard, e njëta mënyrë është përdorur për gjitha ato çfarë opozita ka akuzuar. Ke 25-30 zyrtarë të lartë Partisë Socialiste të cilët akuzohen nga opozita për korrupsion dhe kur shkojnë në gjykatë dhe kur shkojnë spak dalin për shpërdorim të tyre. A është kjo një amnisti? A është kjo një mungesë vullneti për të luftuar korrupsionin? Por spaku s'është bërë për të parë nëse kanë shkruajt mirë letrat, as kanë shkruajt mirë letrat. Spaku është bërë për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar. Kjo është. Kush është lufta? Sa më shumë sulmon spaku tek zyrtarët e lartë, aq më shumë vjedhin këto. Pra më shumë po duket si është një garanci për këtë zyrtar se sa është një armë për të luftuar këto. Ndërkohë, zëbesha, unë po të falenderoj që të ndikim pak e komisionin se ka interes, pra të shohim se çfarë do të thot ish ministri të ashtu me pranga në duar dhe që lëqëlim për shkuar në komision pra në kolegëve. Që faleminderit për gjitha solle në vëmendje. Komisioni ka nisur, ne do të shohim edhe këtë moment, sepse ndoshta lidhet me procedurat sa të shkojnë
sa të sistemohen e të tjerë e tjerë. Kështu që faleminderit punë të mbarë, të përshëndes. Faleminderit ju.